Kozeler. Kıyadem. Kozeler. Avone. Çiçeğe. Bir. Apım kalzan dışa. Kobre vla puna yo te djem te yo yem isbut. Koke loç. Mir po dokes. Ça diyor ne pak sikum du ne se po sos kurjo kalo kalo. Ay ha. Doktor doktor doktor. Fal. Doktor. Ameliye doktor. Po. Fal tuta. A mi shkuve ndaj fali loçja. Jo. Ai loçet. Shumë mirë se ma kujtove. Se po ta marr. Ja ka nevojë vetë. Haj. Po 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 po. Kështu. Po, këto e më për ty. Shkoni merë në banatore, atë lutëm. Po, po, po. Këto e më pika për hundë. Na fazol. Pa, fazol. Na fazol. E, kjo është flogofenal. Ashtu. Kjo është bivacin. Bivacin. Ashtu. Vitamin C. C vitamin. Go. Oligovit. Oligovit. E, kjo më rëndësi, antibiotikat. Antibiotik. Ashtu, antibiotik. Kjo është shumë e rëndësi. Kjo është për tension të lartë. Allatan. Allatan. Ashtu. U, më zëma keq, më zëma keq. E pas ka pas punë e jemë. Jo, jo, bre, ma më su frigat lutem. Kur gjosë është kjo ftofje e vogël është? Aj, të nga tjeta. Ftofje, a? Qëfar ftofje më rëvla? E pas visalin do nga i retë. E pas ka pas punë e jemë. Gjener, kovë nuk kanë prej diçka. Ka për përkraje qëmë të shpia. Du me dek me kvinja së të këzënel. Garet, garet, mojo. I gjalla kështu me s'ko me pitu e sote. Mojo, mojo. Mojo dhe djeta. Pjersha atë, pak. Bëni me Ramet dhe ozë diska për të fukaro. Bëni. Fukare, ha? Lëps, ha? Po, ola bro, qka me bu, ves me dek unë. Mirë mërë djallë, djallë i ri, djallë i shnosh. Pse s'punon ti diska? Po, s'qka me punu, bro, s'po ka punë. Pesh edhe vetë pa punësi e madhe. S'ke kry fa shkollë, fa zanati, fa... Jo, shkollë këm krye, ne kam edhe një farë zanati. E, po shumë mirë, pëse t'i këthirë zanati tonë? Po, vallahi, braci, s'po kam qef mi u këthy zanati t'vjetër, pëse? S'ka zanati keqë, këthiju zanati, mirë me zanati tonë, s'ka ma mirë. Po thua, po thu që s'ka zanati keqë, a? Nuk ka zanati keqë, ma mirë, se me lype për dyrë t'halkur. Vallahi, braci, që t'i ki keqë? Nërmendja? Edhe për pat ngu nuk o melion me ju këthy zanatit vjetër. Ozë, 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 ozë. Parët, kulitën, kulitën, kulitën! Kulitën, kulitën se to! Kulitën! Zotin Fani, ju lutem. A jeni ju i kësaj mahalle? Po, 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 po. Po, a? Ndëgjoni, unë jam nga higjinoteknika. Kish me burë për mani këtë rrugë shtu? A ne i loqë, ne i pluhën, kanalizim nuk kemi. Po, vëlla, qashtu është, po. Plihin e mërë një qëti paraderës, bërlogin e kapni e gjunin të naonë. Po, vëlla, qashtu është. Asë nuk menoni për higjien personale. Asë nuk menoni heqë për një higjienë, asë nuk menoni që i mundet mu përhapë ndoni epidemije e mëna fikë. Po, vëlla, qartë është. Më rapet të mirë, po pajto është me mu, po këtyre tjerëve, kur përja u njehim këto probleme, me gurë për në gjujtë. Ka, po, vëlla, qartë është. Po, mirë më burë të jatin që tërsen me thona vëqë, po, vëlla, qartë është. Po, vëlla, qartë është. Qa, vëllë, të këllë, ha? Po, valla, qashtu është. Në me mreburqonit e mjeku anë spitalja. Po, valla, qashtu është. Gjuna është me lënë këto kështu smutë. Po, valla, qashtu është. Po, puna morë. Po, të nga tjeta. Ha? Ka jem njës? Po, më shokë kështu? Jem njës në Prishtinë. Se selim Ramadani.
Me a gjetë, kom një farpune, pas po di që është me a gjetë shpinë, më në vëllohë. Unë ja di shpiku e kaj. A, po, a? Po. E kalzoma po është zotën, veç rrungën t'ja di, se unë shpinë ja gjojma të ne. Qëre, aja ka shpinë bregë gjeli, e di ko bregë gjeli. A, po, a i rruga fikë për pjesë. Shko që asoj rrugë fikë për pjesë. Ece, kur t'brish naltë, që mu shërfime do me do shpirti për sikletit, që të shmojt e koselimi shpinë. Mirë ditë, Ashda, u lodhe? Mirë ditë, jo, jo. Fali, deshta mi u ty t'i qanë. A mos zini bra, ka t'i kushtu na i dhome që rafshtu që lëshon? Po e vada, unë i kom dy dhome. Po, a jeni ka loblak? Jo, jam unë grua, jam vajza dhe djali. Aha, e qo janë thmija të mej? Pa i po, djali është 10 vjet, vajza është 8 vjet. Po kanë thmijë të vegjel, nuk rrinë rëhat, vala. E ti a punon dikun? Po, që shjo, unë jam profesor i biologjisë. Gjithësisht i botanikës. Aha. E gruja jo të a ka punë? Po, që shjo, gruja është mësuse, po punon nga njerë kur gjenë puna, po kuptan. E, vala, më falj, po nuk muj me i dhomë banetën. Po se, a tha që i keni dy dhoma? I kom dy dhoma dhe kuzhinë, vala, por... Po unë jo apagu i qëranë, vetëm të regoni sa kërkoni ju. Ja, bre, ju mësusat nuk keni pare. E dyta, e kom mërzimi lë qufi kanat në shpi. Tut në një dhe në keqë. Hey, good day, ha? Rahimi? Hey, good day, ha? Rahimi? Hey. Dash unë atina, dash unë madhon ljopën ama, mëz dash, kom shumë të bon dhe unë. Kyre kitë Amerikonin, për dit kalon këne i pari dhe për dit patho të emnin. Pajde. Po, vëllohin. Qështë pas ka emnin kërë? Kyre kishë emnin Gudej. Gudej? He, mëra bak. Pa i së të ka thonë emnin e vetë. A i të ka thonë, dita, sot kë ka e mirë, dita e mirë. Gudej. Rahimi. A po më kalëzën drejtë, a më kitë rastu në jërë. Po, paj, po, veç dy herë. Për 18 vjetë martesë, kitë rastu dy herë. Nuk janë shumë, po ta fali. E, do të më ma falë, nuk janë shumë dy herë njavë. Një kalu mirë. Në ka arë një litër prej. Hoj. Vizioni për në thret në prit vitin e ri bashkë. Vizioni? Po. Vizioni. Në ban një ndirë nëse vini të prishim. Prishim? Ta presim vitin e ri bashkë. Kemi muzik, kemi këngëtar, kemi humor, artista, me ndërime fatusi sa iti edhe se i dio. Atë kom thon, mos për mi kënu letrat e dashnorve tu. Atë kom thon. Masu për jarë, gala ille, nuk janë këta dashnor të mi. Qysh nuk janë? E moj mend atë kapiten sa itin. E dhe atë fatosin e moj men. Gjyna që nuk i vrova para 70 vjetëve. Nuk janë këta, jo. Sa hitin e ka pasongër peshka qeni. E fatosin e kanë pas vjerë gjanart e kralit. Atë kujtuet e kanë vjerë
ndirë të hamamit. Fatosin e kiti dashnore, dion, pa i sahiti kapitani, a i po më qudit. Pash ko me shku e maraltin, e ko me vra fatosin edhe sahitin. Jo, jo mërë, nuk o kjo a i fatosi që po kujton ti. Kjo një djali e ri. E moj men, ish diman thaft, dola me të prit të kem. Trete një dhe të mraz, diman thaft, Ku e konti me 30.928, ha? Ka dole, bre, ka dole, kur dhe? 1920. E dion e ku e kon? E kon me këta dashnor të tu që po qkuj letra sot. Ku po shkon? Po shkoj me u vesh. A them e shku vizion me prit vitin e ri. Shikues të ndëruar. Enti për botimin e teksteve dhe biblioteka e qytetit kanë filluar aksionin me titull Libri në Popull. Unë dhe kolegja ime, Zonjusha Mirdita, kemi ardhur sot në këtë lagje që të shpërndajmë libra falas dhe të bëjmë një anketë. Thjesht do të bisedojmë me popullin, a lexojnë libra, çka lexojnë, sa lexojnë, a blejnë libra e shumë gjëra të tjera. Mirdita, si kur jeni informu, do të shpërndajmë libra falas. Vetëm të regoni qka doni. Kemi gjitha, kemi romane, kemi përmledhe poezish, libra për histori, vetëm falni. A diçka, hiq mos na doj, jep na grumull qartu të dome. Sko gojle, jo, libra të kesh nuk ka. Nuk ka qartu. Vesh një të adini, libra shkollor nuk kemi. Jo marë, libra shkollor nuk na vynë, heq, janë tullet, këqi nuk vynë për pes pare. Mu ama një dy copa pak ma trosha, por zëpim. A libri nuk vlerësohet për katrashtia? Allah hile, që shi vlerësohet të librat? A ka mundësi mu me midhon 3 libra, po me flit pak, ma të hulla? Hajde, Mbaroj, më shqip nuk ka. I kemi disa libra të unmikut edhe të këforit. Kemi anglisht, italisht, gjermanisht, frangisht. Kusht si lëndgjuën je? O djallë, së gojle jo t'i vidgjunaj. Qëre, ami mu një dy rusisht, por zotin. Rusisht? Për zotin rusisht nuk kemi. Ju e foli rusishtën, apo? Po e foli ka pako, bo. E kan libra shumë të mirë. Edhe kan fletë të hulla, ato kore të trosha, e kan shumë libra të mirë, jon. Nuk kemi asni në gjuën rusishte, por nëse doni mund t'u asilim javën e ardhshme. E, posh, zotin, më caro, shkruje më s'me haru, Allah i dhe. E, shkruje më dhe mu. Mirë, libra të cilit shkrimtari, Dani. Shkrimtar? Ose po dibre që që i thujnë, bratina, është një me mjekër. Ha? Që që kohem njën aji? A i me mjekër. Ose shkrimtar me mjekër. A ti braj me mjekër një mjekër të madhe që kohaj, qysh? Të bërë, dhe? Po, bërë. Sëltoj. E, qaj farë, sëltoj, ja. Po, ne, që qati, qati. I kemi edhe veprat e Freudit edhe komplet veprat e Balzakut, 7 libra. Qato librat e Balzakut, apo me mido mu? Për zëtën, ti me ti dhanë 7 libra, pse nuk banë, të dhe me nadhon ka një. Qashtë. Pa, po mërë, mërë i mërë po patin, ju sa kom nevojnë për libra. E, valas, na intereson, s'ka me buhile, tombe ka një. Nga dhalë, ju lutëm, se Freudi nuk bon me nda, duhet me lezu komplet së ndryshë nuk kuptohet. A mi mu muhe? Mu Freudin. O, mjeta pa ton, bre. Ha, ju falim mirë, shumë ju falim mirë. Hajdini, jo vetë, hajdini. Do të vim, gjithësësi. Qërë e vizë, Allah hile, kur të vini herën tjetër, bilaj do libra pak ma trash. Po, valla, po, se që ta që naj kini dhundë, batë zahid dhe qyrë të shumë të obre. Po, kryesisht janë përblidhje poezisht të poetve tanë. O, qërë, masi po vishit javën e arshme, qërë Allah hile, bim në atë librin, biografia e shokut ti. Po, a i pështirë gjenë dhe taj libra dhe nuk besoj që gjenë në gjuën Shqipe. O, së gojle ti vishë bima! Hej, e mu, pa di shka, mu bjerë me një ato libra të Enver Hoxhës. Po, edhe vepra të Enverit vështirë gjenë dhe një edini se në Shqipëri ka ndjek gjithë libra të Enver Hoxhës. Po, dhe po, pa i na gjithë mu nja kemi po shere Shqipëris. Hajde, ditë nimi, hajde bishpije, s'ko mo libra! Hajde,
Hajde, hajde. Miro, bac, mir. Jovene ka ljume na lan mil, pardje na lan zetin. Nuk o keq, bere që odversen. Hajde, ec. Hajde, shkova, la që mirë. A pe? Kur s'kisha me besu? Unë s'kom fjall, gati u rëm për libra, gjyna që si fotografu. Ja, jave në arshme do t'a marim gjithë sësi kamerën. Pa tjetër, e tash qka po bojmë? Tash, po presim sa t'hyne për shtëpit e tyre, pasaj po shkojmë shtëpi për shtëpi dhe po bisedojmë e ta. Okej. Okay. Komunikacionit. Oh, edhe njerë që din t'a vlerësojnë librin, kishen shumë mirë jave në arshme me marë një gazetar t'hujen me vete. Dhe ta shebota se sa janë shqiptar t'interesun për liber. E, mirëdita, mirëdita. A dëni farat kungullit i kumpjeg rrët me dorë tem? Jo, jo, fanë derit. Më fani, ju jetoni këtu në këtë lagja, po? Po, po jetoni në këtë lagja. Pse? Kom për kërkoni në këtë lagja? Ne jemi gazetar në të vërtet dhe jemi t'interesuar ta bëjmë një anket lidhur me atë se sa lexohet libri në lagjën tuaj dhe se sa është i përhapur ai këtu. Ju jeni student, apo? Po, po, student. Kam qenë, tashmë nuk jam. Kom studiu gjuhën edhe letërsin. Po shka mundet mu bo njeri me atë presion? Sus, presar. 300 marka rroga. 300 marka unë i fitoj për 2 ditë me fara. Ndoshta dhe keni drejt, por me të vërtet, po vjen shumë mirë që njeri ju i parë që bisedum është intelektual, me të vërtet. Intelektual, po intelektual i shgënjim. Po mirë, si ju duket, sa lexohet libri në lagjën tuaj dhe se sa është i përhapur ai në shtëpitë e këtyre njerëzve? Po libri është, është artikull i kërkuar shumë, konsumohet shumë, po nuk lexohet. Nuk lexohet. Si ashtu kjo më duket pak si e pa kuptim. Po që në fillim duket pak si e pa kuptim, po kur ti shef njerëz të kësaj lagje, mande e ki me kuptu. Ditën e mirë, që pëse keni nevoj për fara, unë jam këtu. Këtu më gjoni. Falënderit. Ditën e mirë. Mirë ditë, Azë. Mirë ditë. Fali, ne jemi gazetare. Dhe deshëm t'ua bëjmë vetëm një pytje. Unë jam agroni, ndërsa kjo është Mirdita. Mirdita. Më fani, a keni ju libran në shtëpi? Libra? Libra kom sa më hongër dreqi. 3-4 mil libra e i kom. A është e mundur, po ju pas këtë bibliotekë të vërtet në shtëpi, Jo, nuk kom. Jo, nuk kom. Po, ne jemi fukaraja për vla. Po, jo, si... Ashtu, ju vetë thasë se i keni 3-4 mil libra. Jo, libra e kom sa të dush. Bile me hongër ljot e kisha kalu dimnin me tu. Aha. Nuk nga kuptua ta zë. E kështu, vendi ku mbahen librat në dhomë quhet bibliotek. Aha, e këto nuk e kom dit. Po unë i maj librat në hambar i marë. Hambar? Si në hambar, aq, po librat majet në shtëpi, jo në hambar. E di në dhomë, po. S'kisha me ku me kalu, e o pata marinatës, mu isha me pa me sy, e mora një ka një, e i shova në hambar. Veç taksirat kom pas me libreve. Nuk po kuptojmë, pse taksirat? Qysh pse? 4 djemi kom, hej. 4 tit e kanë kry shkullën. Po, e tash po janën, po se përbjet me durën gjepa, se s'kan pun. E to kam boll, po kam e të batal, s'po ka kush me punu. Po, ju shkullart, asë nuk po doni, asë nuk po dini me punu. Më fani, por libri është... Taksirat! Kush dënë mi adhon të posë dënë shpis, letë blenë libra! A, jo, asë ju lutë me keni shumë gabim. Ja, më fani, bat. Unë jam Avdyli. A po kuptoni? Kom qenë shpije fort edhe pasoni, kom pas. Dhe nësa, mu shkollun të mija. Asë... Po vjen shumë rëndë që po falni kështu. Ju vërtet qenë keni armik i librit. Ja, falni. Unë jam me pas libra në shpi. Dytë libra me pas, po me men. E me pas librin e Azembetës, isa bulletinit, që? Librin e komandant Ramushit e kom bli vetë me dorën teme. Po libra të shkijeve, me pas në shpi. E, nuk ka men, njeri. Falni, asgjë s'pë ju kuptoj, si të shkijeve.
Qështë po mëndaj? Qepër, la? Po qka po më intereson mu a bëhet Bostoni në Francë, a bjeshi i Rusi? Qka po shkruin anglezet, italianet, amerikanet? Tojnë librat e shkijeve edhe për shkije. Bisedojmë pak. Ne jemi gazetarë, unë jam Agroni. Ndërsa unë jam Mirdita. Mirdita. Deshëm t'ju pysim diçkan. A lexoni ju libra? Ose cili ka shenë libri fundit në dorën tuaj? Qovo, kënë për kërkon ju? Azh, ne jemi gazetarë dhe kemi dalë me ba një anketë për përhapin e librit të populli jonë. Unë jam Agroni. Kurse unë jam Mirdita. Mirdita. Na intereson të adim se a lexoni dhe qëpar libra mbani në shtëpi? Pa i s'po di që shme ju thonë më rizojush, përveç aty në librave që i na i dhatë ju. Nuk po dija po kuptomi, unë dhe kolegja ime Mirdita. Mirdita. Më falë një azë, a keni ju bibliotekë? Kemi që shjo mërë, edhe ato kemi bibliotekë shumë të mirë. Po shumë bukur, a ka mundësit në e tregoni bibliotekën? Paj, ajo është dikun shërë që tu. Paj, vallaj, me ju thonë drejt, nuk e di bashkë në cilën rrugë gjinët, veç që tu është në shërë. E, a di shka, vetë të ki djallin e koshi se ajë punon në bibliotekë, a e dinë matë miri. Më falë një aqë, ju po mëndoni për bibliotekën e qytetit? Po dhe? Jo aqë, neve po na intereson me ditë se a keni bibliotekë tuajën personale. Unë me bashkë bibliotekë, veç kur ta nona. Pse, s'po kuptojmë. Qështë, adim që, me pashtë bibliotekë teme duhet me rujtë, na te ditë me pushtë. Bibliotekën me rujtë me pushtë? Po pra, që valla ndak i këti vjedhin tëna librat. Se lojnë me prekën dorvinim, një për një që aty ti marin. Ashtu, ju qenë këtë rëzik mi vjedhë dhe gjëra tjera në shtëpjaz? Ajo, për gjana tjera valla nuk prekën me dorë, na te ditë muj me lojnë derën hape gra për që ta vjedhin një lugë. Librat po. A librat po, ndak i këtë nuk i lojnë me ranë tokë i këtë. Shkoj, Mirdita. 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 Pak sa na hutuat me këto vjedhjet e librave. Hajde po shkoj, Mirdita. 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 O, nuk e ka me juve, mu po më thret. Mos të zgjat lutem, Mirdita. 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 Falni, a bën ju pyet diçka? Urdhani. A lexoni ju libra? Unë lexoj libra? Po lexoj, lexoj. Tregoni sinqerisht, cili ka qenë libri i parë në dorën tuaj? Abetarja. Normalisht, normalisht abetarja. E, i fundit, cili ka qenë në dorën duaj, ama sinqerisht, lutem. Fundit? Kundera po. Isha në bërë, e lezova. Tu lezuhina 5 minuta, mrena si dola vodhen. Ju e lezoni kunderen? Po, lezoj kunderen, Sartrin, Herman Hesen, e tjera. Më fani, s'po kuptoj, më fani. Qka punon një, më fani? S'po shjeta, hamal. Po si, një hamal ta lezoj Sartrin edhe Herman Hesen? Jo, jo, lezoj edhe këto komtare, lezoj, për shamull e preferoj Kadarin, Podrimën, Të ki dërvish, të kia ka qasje fantastike. Zati mav, kejtë mrapsht. Intelektual shesin fara, hamal i letëzën libra. Po më duket vetë jasu që jam në ndër, si kur liza më botën e qudirave. Ama s'ki faj. Mirdita pas. Ha? Si jeni, a jeni mirë? Mirë. Sot jem shumë o mirë, heqë nuk po më dhemë. O, së më gjonë mu gjo, pasha zoti, së më ha drejtë që i muhe. Agja, e ki këtu vajzat ose djemët? Jo, nuk jënë valoj, jënë dorë, kam fëj qofën dika. Si djemët, si nuset njësoj, asë një që gjove me hungër, asë një që të me pi, maskarala. Më falni, a keni ju libra, agjë? Libra? Jo, ty bes kemi, jënë hargju e njëmër një pasha bocën. Jënë hargju? Qysh jënë hargju? Po qashtu, dhe zjamin për ditë me to, dhe zjamin hargjohet. Ju këtu me libra edhe zni zjarina? Po dhe, me qka tjetër pos me letër. E pitha marsimit, më nëjpru do një thes libra, po harën e s'pe bjerë. Thes me libra? Kush është kjo arsimi? Arsimi, djali jam. Po në bibliotekë qyteti. E, falë një ozë,
Ai po i bjen librat prej bibliotekës me dhe zjarin këtu, a? Po dhe, për gjithë i bje kani thes, me këtë më holla, po që dy o po haron, qaf në mur. Aq, po kjo është krem, aq. E, po dhe, po që ashtu është. Kadal, os, gjosh, se po deshësh. Më dhe në këtinte? Që qiko, ama këtonë, se këtonë më ka dhe kojshia, e pësa ka dojë pëndëm, kur puna, po qëra pëndëm kuka. Aq, nuk jemi në atat injekcioneve, po kur këthet kjo arsimi juaj? Arsimi? E tash këthet, e tash, tash e kohë vaktin aj. Po do një dhjume ma libra pitia? Veç të dini, aj nuk shet libra. A këtë mos, ja fa librat. O djon ma gjimet, tokë nuk gjo se arsimi jam. Shumë se mërgjon është. E ja shkojmë, sa se më qmenë, poshtë dhe. E injekcin? Kus përba për injekcin muet? Që këtë më dhe injekcin, tash kanë mena vjesë. A keni ju bibliotekë? Sa, që ta kërët e ti porës, a? Paj për mduhën që i po vandohi. A u ledhët, bre? Jo, jo. Jo, bas, jo. Jo, a u ledhët? Allaj, u ledhëm. U ledhëm dhe u mërzitëm. Se bre bas u mërzitët, par holi kini? Paj, dolem kishë me bisedu për përhapin e librit popull, po... Librani, bufshit hajrë, kom t'ju lungshin. Qërën jo për ju kalëzëj, librit e na unë shumë i kërkushëm edhe i përhapshëm. Aha, u bindëm. Ashtë e mundër mërë me qenë ju një në stirtë. Qëfar njësh, bre? Qa ka omar kjo? Qa të një bombre basë që përna sëllë ma? Po? Pa shë zotin, a e njëf një ju në ishkrimtar. Po mërë qysh jo? Qa pëthat? Po dhët a e njëf një në ishkrimtar. Po mërë qysh jo? E njohu Ismailin. Ismailin? Ismail Kadarena, po? Ismail Jusufin, djallin Ibrahimit, bre? Qy. Se dhaj qenë nga shkrimtar, a? Po, shkrimtar edhe forti mirë, bile. Përse të cëllësene e qëtë ka i liber. Po, valla. Ve që to që e qiti para dy mujve nuk i shkon kur pari, eq. Se nuk ju pëlqeu, a? Da e qëre tash, na e morë, pa jas, a, si shkon. Ja, ja, si shkon. Do të thotë e ledzuat edhe nuk ju pëlqeu. O, ju, bre, se kemi ledzuat. Qa po thotë, bre? Po, po thotë, a kini ledzu librin e spojlit, a kini knu. Va, qartë knu mi mërë, pa që i ku morë në dore, ku po qitë Po ku e kuptua që nuk vlen libri pasi nuk e lezuat? O, e djevol, qëre, na i dha tonve, na thiri tonve, në dha ka i libër. Për se ku më ndore, por që sot gjopë unë ati. Po, qartu, i hull, bre, bas. I hull, i hull, me do ka plokat trash, edhe me do fletë si të një që. Që, si të një. Paj, besa që pasha zotën, një cigare duhan të hajri tybin ku mujtë me pështjel me ta. Po, ku mërësh me pështjel, pas do të një cigare me të një që. Ky djali që përshet fara, ta as fishek të farave nuk vyshin prej taj. Ju qenë keni njerës tigër. Shkojmë, Mirdita. Mirdita! Vetëm edhe një pytje. Mirdita! Mirdita! A ka far intelektuali këtu në këtë lagjën tuaj? Qa po dhëtëre? Po dhëtë a një një far intelektuali! A, jo, valla, nuk e njohë atë një. A i një do që ka një ikë për të tovës për luftës, po nuk jo vdijemnin. Asu. O, po ju pys, a keni njerës shkollu më në lagje? Po, mare, kemi qysh jo, i kem dy profesora edhe një doktor. Qa, qa? Pe kalzoj për ata dy profesora të unë tanë që i kem. A i që mare puna, sot puna ty në kërgja pashdotin, kur fare në thmit bëna mësojnë, se kanë atë një putë për atere. Vallahi, mësë me i majtë këshia, co finuni. Qa, shtu tonë, po veç, e kem edhe doktorin? E, doktori po. A. Doktori vetëmi që ka po hajrin ati librit. Aj, doktorja ka po hajri librit, po na pjashojmë shërrin ati. Se, qka po ju bën, doktori? Qa po na bëna? Na tere. Sa her t'il shën syt, me t'qyr me sy, ti merë 10 marka. Po, valla, i merë t'pik, e në mi marë t'mua 10 marka, në shkofsha dhe një herë t'enit pi merë 100. E i këvron fjeta, qa ti qka? Që po t'muna përshkoj të hoqa? Po ma qkën unë i haj mali, po jepi 3 marka dhe shnosh me zotin. Po mirë, hajde ju të rriturit mundeni me shku të hoqa, po fmit nuk munden me shku të hoqa. E fmit dhe për ju shkrim pluma dhe që përshu. Meri zotit, e vakcinat? E vakcinat po, vakcinat për ajo për mësion pa fare. Jo, valla, une jas, mi jam i kur për s'monu në për qëjtë e hoxha, për ja u këna një dovë, për frym pak dhe për ja heksi me dorë. O, cunga e një, cunga! Ju i një armisht librit, njerëz më të parë si mu më kur s'kom pa. Po ju e urreni librin, bre. Qa për dhët që dash? Le, vahile, për dhët na nuk i dojmë libra. Kush mëre? Pa i vallaj nuk gjenë njeri në Kosovë që i dojmë librat ma shumë se na. A e dini se libri është ushqemi shpirtit? Qa për dhët ta shpirti?
Po thot libri është ushqimi shpirtit. Ushqimi shpirtit? Ushqimi shpirtit jo në paret. Morkat e Gjermunit. Morkat e Gjermunit jo në ushqim. O pasha zotët qashtu ton. Kur pe kom gjepin pjot me pore, edhe shpirtit pe kom rahat. O, valoj. O, të mrapshtini ju. Ju jeni të mrapsht, ju nuk e nini as në infrashin, as fanolin, as migjenin, kur s'kini ndëgju për qajupin, për estat me kulin, për ali podrimen. Jo, laj kur s'pas nani për ta, edhe ku mui më nërdo na me një këtë dy jenë. E për qebe aqe? Po mas i koket ju ka që të meqen, a dini me më thonë dishka? A e njini ju Bajram Selimin, Shyqen, Abdin, Selimin, Nonin, a e një, ha? Jo, kush janë këta shkrimtar tuaj, a? Jo, këta nuk janë shkrimtar, po janë vllaznit e mi. E, mish pak, ngot minë. Ngo, kallëzoju këtyne gazetarve. Po? Cili librët... Vesh ngon e mirë. Cili librët ka pëlqy mas shumëti? Mua? Po ty. E, mu m'ka pëlqy aji far libri, aji generali i ushtarve dekën. Po, e pa besushme. Ju e keni lezu generalin e ushtris vdekur. Qa tha kush ka dek se nuk e mora vesh bashmir? O jo, po vet, a kini knu atë librin ati var generalin si im lez deknit? Haj, qa me knu gjith atë liber bashdo të një gjo? Ej, vesh një me liber i mirë, valla. Me e shti një shpëret, e me e qit një atë ditru për zipi, po ta ziki pasullin, po një sahar. Jeti pasullin. Vesh ka ishin të mirë ata libret e poedra, vesh jo dë vjerë shën tonë. Po. O me bo mja shti gjygymi të qojt për fundi. Paj për ta bëj ke qojnë, për ta zike bre, sa që në përshqit. O, lëllë me meta, jo? Jo, o lëllë. Jo, mër, jo, qërë. Qeni vlëllë, qeni të bo? Qe, o loj, po fullim për letërsi. Po. Edhe i pas këtë gjithë njështë për letërsi. Sa jom këtu? Unë mora vesh apet me këta, me majt javën e librit, apet sigur vjet. Ekspozitën e librit me majt. Po. Veç më të më gabu me vjet libra si vjet. Hajde më s'ki det ma majt veç, qeli ti atë i zlorë përse ty ben e prejt kush librin me dorë. Prej me, hajti. Që ty be prej kush, pa vjeta kene vjet, komplet ekspozitën e kene vjet. Pasha Rizene, zotë Gjuqes në gazet, prall ju bëj, ju bëj horë. Aha, u të më në qitë gazet, ha? Po. Qërë po shaloj bilaj që ato gazeta, ti shohim edhe na. He, qërë me vetë, veç ti hape i zlorëmën, që tyve në gudzov dikosh me prek një liber. Që klit më tajpe, unë e ruj vetë me pushë. E dhe unë të miruj. Arun, po pasha zotin. Ti jo. Ani. E, vishë nga një koshka për jështëm. Si vjetë nuk bon mi marrë libra ditën e parë, që shja bon vjetë. Vjetë për i me e këmi në verbishti. Mire ki, si vjetë do t'i marim natën e fundit, një ditë para se më më sheli zlorëma. Kur të mësëllet i zlorëma, ma të ne i marim libra. I fanë, pa. E mirë, veç si vjetë, unë e këmi da libra. Se vjetë asë njës mora, më nëzë i mora dytë hullë, kur fare. E si vjetë për të mi marrë trosha? Po, pa se ti erë dhe i more tonë t'min e burin erë dhe i more është në these mushe. E valla si vjetë në kufë, kësë me du mi marrë pra dytha. E valla në kufë shonë gjalli, jo. Shëllëri, shëllëri! Qëre, ti si vjetë kimi da libra, të tonë e njojtë. Hiç po mërë vërë, hiç po mërë vërë, hiç po mërë vërë, kimi do një ka një libra. Oj, qik, a me për në këti se shkoj dita. O, kuptojnë një herë që unë nuk jo mjeke. Pa, hajtë a me në këti se ti dhe ma këdo shumë mirë. Po, mitë, si tash po të jepi mirë. Qëre, ma dhash në këti të jepi dy libra. Që une të jepë për dy libra, une të jepë. Ja, une për të jepë për një libra, me që këtë ma bëthër. Dhe ki dorë në rëndë, ty Stefi, ma ki dhona ditë, halë po dhe më ku ka. E, unë e kom dorë në letë, a di një që ti dhashë sa mirë ti kom dhona. Të ju vetë ti jebë një injekcionet, a? Po, që me dhonë pore bati hova? Tërë këgjilë ponin e dhukri. O, unë e du me vratikon. Qa për thët, bre? O, që kjo për të ka me vratikon, për thët. A, po, vëllë, e vratë kjo, këta që i qëkëruj libra ju në të shumë të redikëshem ta. E, harom ju kalzu, arsimi jel për i punë. A kish prut diqka? I kish prut dë thos në libra. More! Dë thos në libra, ngoj! Posh, zutë! Hadi shtash, a baj lejtin që tash. Kiton, e më sërp kiton, se kej më kaje po vëdhëm kuka kur punxnja, kur po qona. Ma ka dhon këtë drejtë që mësa katoj. Prejt midë, se që tash ta japim i nikësin, a shkojmë? Shkojmë, nuk kemi që ka presim në këtë vend, këta që nga më primitiv. Që? Se kokë si njerëz, as andër se kom pa. Vesh edhe një për jë thomë.
Ne po shkojmë, por dua t'ua them edhe këtë. Ne nuk do t'vim javën e ardhshme ashtu si që u premtum. Qa po thot? Po thot nuk po doj ka me orë javën e ardhshme më na pru libra. Që, po buri nuk i hanë fjallë mëne, ej! Edhe diçka, ne do t'a lajmërojmë departamentin e kulturës dhe nuk do t'a lejojmë këtë farmemetin që t'a apë ekspozitin e librit. Edhe gjithashtu do shkojmë në polici dhe t'ju lajmërojmë, edhe gjithre kena mi u vërgosë.